Hapja kufirit me Kosovën duket se po jep frymëmarrje turizmit në rajonin e Lezhës. Shëngjini ka nisur të presë pushuesit e parë ku dominojnë shtetasit kosovar. Plazhi është populluar jo vetëm nga pushues ditor, por dhe nga ata që po qëndrojnë për pushime në Shëngjin. Mungesa e çadrave dhe shezlloneve po i jep mundësi që të respektojnë dhe distancimin social si mas për mbrojtjen ndaj koronavirusit. Shumica pushuesve shprehen të kënaqur me kushtet që ofron Shëngjini, por ka dhe prej atyre që kërkojnë më shumë pasërti përgjatë bregdetit. Nga Kosova kemi ardhur, do të qëndrojmë edhe 3 ditë në vazhdim, jemi ardhur që 2 ditë, mirë po kalojmë, kështu. Edhe pse diçka pasërtia në për det nuk është në për plazh, nuk është në adekuate. Mirë po, besoj që do të përmisohet dhe do të jetë më herët. Mirë është edhe pasërtia, i qena mirë na vim gjithë këtu rregull shtebeni. Këtu e kemi vendin 20 ditë rrim servim. Jam tu kënaq, ndryshime të mira, njerëzit të respektojnë rregullat. Distancë ka, siguri mbrojtëset ka. Shëngjini nga vitin vit shumë më bukur pasërti shëmullore. Po mirë na vim rregullisht këtu, po unë për vetje me pak naqën, me mirëmbajtjen e plazhës, se e pëshef që është dhe pa pastrume. Ma bukur se kur e herë, të fillu prej në të hemi atje deri në fund që kena shedit. Shumë, shumë bukur. Pas të rti, regull, këtë kalablekoj të ebër, ndo këtë ashtë edhe me heronë. Në përgjësi mirë është. Me gjithse pak pushus, edhe sezona ka filluar jo, e ndë nuk me di, s'pa kam informacione se përket shtetit juaj. Ndërsa sa i përket pushuesve në përgjithësi këtu ne jam i kënaqur që kam që 3 ditë është sot e katërta ditë jam i kënaqur në përgjithësi, megjithëse pastërtia pak është nuk është në nivelin e duhur. Por nisja e frekuentimit të Shëngjinit nuk i ka kënaqur as pak operatorët turistik. Ata thonë se numri i pushuesve është i ulët, ndërsa parashikojnë një sezon të vështirë pasi mungojnë pronotimet. Situata është e brisht. Gjithë rezervimet që kishim u anulluan. Presim që të aktivizohen prapë. Por s'kemi asnjë lloj përgjigje pozitive. Kapacitetet tona duan investime, duan rifreskime. Ne këto pak kursime që i kishim nga vitet e kaluar, i futëm në eficiencë, por tashi presim dhe kjo pritje nuk e di se do zgjatet. Po vazhdoj kështu, ne jemi të falimentuar. Situata nuk është mirë hiç. Me pronotimet për shkak edhe të aty në se po rritë dhe këtë numëri i këtë në koronavirusit. Në kohë normale, Shëngjini gjatë sezonit e verës vizitohet nga mira pushues vendaset e huaj, por për shkak të pandemisë këtë vit pritshmëritë janë shumë të ulëta.